Ka një mesazh për ty sot na sjell një djalë me emrin Edmond. Ja ku vjen Edmondi, i cili është me origjinë nga Librazhdi, por jeton në Greqi. Në Greqi. Po. Prej sa vitesh jeton atje? Unë gati 9 vjet. 9 vite. Po. Qetoj. Pa më trego motivin pse na ka ardhur sot në shtëpi? Atëherë, unë jam Edmond Qoshku, vjen nga një fshat i Librazhdit. Kam 3 vëllezër dhe një motër. Edhe unë erdha sot tu, kam ftuar nënën time. Mamin. Mamin tim. Si thoni ju, mami, nëna? Se... Nëna, mami, njësoj. Kaq? Po. Okej. Okay. Se ka disa të rinj që i thon plaka dhe mos më pëlqen fare. Jo. Ti nuk e përdor këtë fjalë. Jo, unë e kam përdorur, por ku isha shumë i vogël. A, tani si thua? Tani tha mami. Mami. Ose nana. Po shqyr. Po. Dhe unë doja të vija këtu sot që të tërgoja historinë time. Na kemi qenë një familje shumë me nevojë ekonomike, nuk i kemi pasur shumë të mira. Dhe unë shumë i kam hyrë shumë në hak në nëstime. Po pse? Unë që kur rita, që kur linda, do me thënë, unë kam jetuar këtë gjagjajim. Po? I kishëm me shpit shumë afër me njëri tjetrin, dhe unë kam jetuar aty. Nuk shkoja vetëm, kur shkoja këtë shpia ime, shkoja vetëm i përshëndetur. Po pse? Po, gjagjajim i kishte qunat e rritur, dhe kishte ekonomin më të mirë, dhe qunat e ati jetoj në Greqi. Dhe ata më marrin mua si djalin e tyre të vogël. Okej, okay, atëherë ti ke lindur ku, eksaktësisht? Unë kam lindur në fshat, Librazhd. Me emrin? Babje. Si quhet fshati? Babje. Babje? Po. Okej. Okay. Sa vite ke jetuar aty? Unë aty kam jetuar dje në moshën 14 vjeç. Po. Dhe ku shkoj tek xhaxhaji? U kur shkoj tek xhaxhaji, e kishëm sikur isha në shpitim. Gjëzaj jeton dhe por në të njëtin fshat? Po, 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 shumë afer me shpia. Qartë. Qërna cila mosh, deri në cilën mosh ti ke jetuar të gjëzaj? Unë në këmë mosh kam filluar me jetu këtë gjëzaj, nuk e mbaj menë, se kam qërë shumë i vogël. Por e mbaj menë që ku kam ikur nga gjëzaj, që jam këtyrë në shpin time, jam këtyrë në moshën 9 vjeqë. Po, dhe në tërën e ti isha tje? Po, isha këtë gjëzaj. Isha kjo gjagjaj. Edhe atëherë, nuk e kisha, doja ishë, akoma të shëndroja aty në të shtëpi, se mu bëmi më mirë, mu plëcojnë gjithë kushtet. Dhe në momenti që unë doja që të largroja ke nga gjagjaj, që të shkoja ke shpje ime, shkova më shumë, jo nga dëshira, po në publiku, se njerëzit filluan me debatuar që aji nuk e ka shpinë aty, nuk doj që të shëndroja aty, ka prindit e vetë, mi gjërë tjera. Edhe unë u ktheva, i gjova këto debate që u bëjnë, por më erdhi një acarim. Dhe atë acarimin unë ja ktheva prindit e mi. E cili ishte nana, se me babin, babai nuk e kisha, nuk e flisja, e ngjoja gjithmonë. Edhe ishte nana. Si silleshe me mamin ti? Me mamin u shihja shumë ftohtë, shumë ashpër. I thoja fjalë ofenduese, fjalë thyese, madje madje kam vënë edhe dorë. Ke vënë dorë mbi mamin? Po. Në çfarë moshe? Unë në moshën 12, 11, 13, shtu, gjë e tillë. 13 vjeç, 11 po. Vjeç aq i vogël dhe i gjuaj e mamin? Po. Po mami çfarë bënte? Mami asnjë gjë nuk bënte, vetëm dilte në një dhomë tjetër dhe donte që të rrinte vetëm. Donte që të rrinte vetëm, madje dhe babit nuk i tregonte se çfarë kisha bërë unë. Dhe tani unë në moshën 14 vjeç mora rrugën në Greqi, si vëllezërit e mi. Si vëllezërit e mi kanë ikur shumë të vegjël në Greqi. Njëri ka ikur 13 dhe njëri 15. Një minutë pak, qëndrojmë pak këtu. Cili ishte motivi që të egërsonte ty në këtë sjellje ndaj mamas? Motivi ishte se unë kur dila në qytet dhe do kërkoja më pëlqente diçka, thoya do ta marr këtë. Po mami nuk e kishte ekonominë që mua të më plotësonte dëshirat. Dhe ti reagoje në atë mënyrë. Dhe unë reagoja në atë mënyrë. Dhe e gjitha ishte kjo se mua nuk më përkëdhelte babi im ose mami im, mua më përkëdhelte xhaxhaji im. Dhe kur shkoja në shtëpi që i tregoja xhaxhajit, i tregoja çdo gjë që kisha i tregoja. I thoja këtu mua më karavë mama. Ja ti, pse thonte? Thoja unë më karavë se unë i kërkova diçka ajo nuk më bleu. Dhe xhaxhaji pat debatuar shumë me mamin për këtë gjë. Pse ma ke bërë djalin që të qaj?
Po ti i thoje që më ka rahur mami, ndërko mami nuk të kishe rahur ty. Po, jo, nuk më kishe rahur, po më doje gjia motivin që të sjellë të gjagji mirë me mua, si të më blinë të gjagji. Gabim, gabim. Po, shumë gabim, dhe tani kam, dërko dy vjetet e funit, kam qenë i vetmuar në Greqi, dhe tani, na që nuk isha për kraje, që të me jipë njëri për kraje, dhe tani kam menduar për nënën time. Sa vjeç je ti? Sa vjeç jam? Po. 23 vjeç. 23 vjeç. Po. Sa vjeç ke ikur? 14 në Greqi? 14. Bukur. Çfarë ke bërë atje gjatë kësaj kohe? Atje në bujqësi. Ke punuar në bujqësi? Po. Me kërë jeton atje? Unë jetoja me 20.000 dhe dukunatat. Akoma dhe sot? Po. Jeton me ta? Po. Po mami ku është? Mami në fshat. Me babin? Po, me babin. Të dy janë bashkë? Po, babin e kisha atje, kurse mami njo. Edhe një? Babin e kisha në Greqi. Babin e kisha në Greqi? Po. Mamani jo? Jo. Tani mami e di që ka ardhur? Jo. Nuk e di? Jo, po mendja ju ka shkuar gjithë si lagje. Po pse ke thirur mamin sot? Unë e kam thirur mamin, që se pari doja t'i kërkoja falje për ato makate që kam bërë. Se dyti, mama ime ka një, është një tip që vunë shumë në shëndeti. Po. Si fillimisht, ajo para një vit e gjysë vunë të nga gjokë, se u bërë përrim, si kur është ma mirë. Po tani vunë nga gjunjë. Dhe unë e kam quar këtë doktori, doktori i jep recetën për të marrë ilaçet, ajo nuk i merë. E marrë në telefon i them, mami të lutëm, them, blej ilaçet, se do t'i jap unë legët. Jo më thot, se dhe ti, unë duhe që të shikoj dhe ty, thot, që si dijem tjerë, thot, që të navajsë, shmartosh, fijohesh. Po, unë i kam thirë prapë që t'i them, për para mami tim, nuk ka të bëjnë as leku as njëri, unë vetë mami duha. Si ka emrin mami? Me Vlute. Me Vlute? Po. Qëfarë punon ajo tani ndoj që? Jo, pa pun. Po babi? Po babi me raste në Greqi, po pa pun. Gjithë kjo sakrificë që bënë mamaja jote, po. Pra jo nuk bleni laqe sepse donë që të kursej lekët, po. Edhe pse ti punon që të të shojë ty të lumtur dhe të realizuar. Po. I ke sjellë ndonjëherë në mend gjatë këtyre viteve në Greqi, ato vite kur ti e sjell keq me të? Po, shumë. Madje kam rënë edhe murit me kokë. Pse do t'a kisha bërë të? Se e mendoja si nesër, e mendoja nesër që kur unë të bëj kalamajt e mi, po si kur ma bëjë mua të gjë, qëfar do të bëjë unë? Vetëm këtë ka menduar. Mirë. Unë nuk do të zgjas më shumë, po dua të shohim momentin kur i kemi çuar mesazhin në stënde. Zonja me Vlute banon në fshatin Babje i cili është 10 km nga Librazhdi. Morëm vesh që këtë moment ajo ndodhet në qytet dhe ka ardhur në një fast food këtu pranë, por nisëm për t'i dërguar mesazhin përpara se të largohet. Përshëndetje. Si e, mos lëviz, nuk ka problem. Si e kaloni ju? Mirë. Mund t'ulen 2 sekonda këtu me ju? Mirë. T'falenderoj shumë. Si jeni? Mirë. Si e kaloni ju? Mirë. Mirë, faleminderit, Leon. Mos gaboj ju në zonja me Vlute? Po. Okej, okay, sepse unë kam ardhur këtu për ju. Me Vlute qoshka, apo jo? Po. Zonja me Vlute, si jeni? Mirë. Apo lodheni nga pak? Nga pak, ju mirë? Mirë, faleminderit. Mua më quhen Enea. Unë vim nga Edira Shqiptare. Po. Nga rubrika ka një mesazh për ty. Po. E keni ndjekur? Po. E keni ndjekur? Po. Ju lutem, a mund ta shikoni telefonin tuaj? Po. Sepse ka një mesazh për ju. Ta shikoj. Së di. Të ndimojnë? Po. E dashur me Vlute, të djelën jeni eftuar në programin e Djela Shqiptare. Ka një mesazh për ty, Arditi. Faleminderit. Kush më të bëjnë këtë mesazh? Kush më të bëjnë?
Kur e shikoj, e ndje shumë atë vujtjen që e ka vujtur ndaj meje. Dhe me vjen shumë keq që ajo e ka hequr këtë gjë nga unë. Si do të mund ta rikuperoje ti këtë gjë? Nuk e di si të shprehem. Unë për atë mund të bëj çdo gjë në jetë. Unë pyes Enean, ka ardhur zonja Mevlute? Ardit, për fat të mirë zonja Mevlute vendosi të vi për të kaluar drekën mes familjes tonë të madhe. Le ta ftojmë. Si jeni? Si jeni, si e kaluani? Mirë, mirë se na erdhët. Mirë se u gjeta. Si u shkojnë punët ju? Mirë, ju mirë? Mirë. Si. Ju e ndiqni programin tonë? Po. E keni parë? Keni parë. Më flisni pak për vendin ku ju jetoni. Jetoj në një fshat të Librazhdit. Po. Në fshat të Librazhdit, në lagjen Babje, fshatin Babje. Po. Kush mund t'ju ketë thirrur ju sot nga Babja? Së di. Ke ndonjë shoqe që shkon mirë? Jo. Atëre, cila shoqe që shkon keq? As keq as mirë. As keq as mirë. Po me kë shoqërohesh ti aty në Babje? Po kam shoqe shumë që shkoj. Po shet ma kënë bëgë të surpriz, nuk e pres. Nuk e pres. Nga kush e pret ti? Vete nga fëmijët e mi. Sa fëmijë ke? 4 fëmijë. 4? Çfarë fëmijësh ke? Kam 3 çuna dhe një gocë. Goca është e dyta, e treta, e para, e katërt? E dyta. E dyta. Po. Si kanë emrat fëmijët? I pari kush është? Oltjani. Oltjani. E dyta? Ermira, Iliri, Edmondi. Iliri dhe Edmondi. Kë ke pikë të dobët ti nga të katërt? Pak më shumë. Tham që mos tjetë Edmondi. Pse? Aj, tham që mund tjetë. Po pse? Po aj. Edmondi është i martuar? Ja, sa ato tjerët janë me nusë dhe me fëmijë dhe zbeso që të vinë në Greqi. Janë të martuar ata? Po. Edmondi është beqar? Po, 22 vjeqë. 22 vjeqë? Po. Po pse mendonë që ka ardhe Edmondi? Së di kam i përëndje që aji mund tjetë. Në cilin qytet jeton Edmondi? Është në Kretë të Greqisë. O, në Kretë të Greqisë? Po. E ti mendon që ka ardhur nga Kreta e Greqisë Edmondi? Ka ardhur. Po pse? Ku e ndjen ti? Se di shumë thot zemra që ka ardhur. Të thot zemra që ka ardhur. Po si kur të këtë ardhë me nusen? Azo, letë vinë. Ti e do nusen Edmondit, greka apo shqiptare? Shqiptare. Shqiptare? Po pse jo dhe greke? Po, nësë merë me halë me greke, të dhe them që t'jetë shqiptare. Ti ke shkuar në Greqi? Po. Disa herë? 3 herë, kam shumë. 3 herë ke qënë. Do dojë t'jetoj atje? Ja. Jo, po pse? Së me pëlqenë të dua vendin tim. Kreta, shumë e bukur. E bukur është, po. Ka një detë të paparë? Po. Nuk do të shkosh atje? Ja. Mirë. Atëre, shiko pak të ekranin që ke përballë, se kush të ka thirrur sot këtu? Thashën? Mami. Përshëndetje, mami. Përshëndetje, mirë se erdhe. Mirë se gjeta, të dua shumë. Edhe unë të dua shumë. Unë kam ardhur sot këtu të kërkoj falje ty, personalisht, për ata që të kam bërë kur isha i vogël, që të kërkoj alek, ti më bëje çdo gjë, më shevëra si babit, dhe mua nuk më linje, asnjëherë. Dhe cigare më kishe marrë shumë herë më shevëra si babit. Dhe unë të kërkoj shumë falje, dhe unë për këtë gjë do të ullëm në gjumë njësë. Dhe unë të ka falje që në herë. Se pari, se dyti, unë kam edhe një mesazh tjetër për ty, mami.
ti ke vuetur shumë herë me shëndetin. Mjeku të jep recetën që të marrësh ilaçe ti nuk i merr, nuk i pi. Thua mos shpenzoj lekë, shikoj jetën tënde, na vaz jetën tënde. Po mua nuk më intereson asnjë gjë para teje. Vetëm ti je lumturia ime se unë mund të bëhem më lumtur në botë. Raf, shumë faleminderit. Edhe unë t'jam ullë në gjuhet. Dhe unë duhe që ti sot... Dhe kam falur e që njerë. Dhe unë duhe që ti sot të me premtosh sytë të, në gjithë Shqiprinë dhe në gjithë publikun që do vish me mua në Greqi, se unë kam ardhur apo sa fat për ty, të kam marrë për të marrë në Greqi dhe për të bërë kurimet atje. Se ti mos... duhe që të ma jep shprentimin sot. Po, ta jap. Dakor. Faleminderit. Takoje mamin shpejt sepse ka ardhur nga Greqia për të. E preke, mamin. Qeshi, qeshi, por op. Ju ule dhe në gjuj. I puthe dhe duart. E, nënat, nënat. Unë jam shumë i lumtur për këtë gest që bëri Edmondi. Një shembull për të gjithë djemt që përmirënjohem që kam për nënat që i kanë sjellë në jetë dhe gjithë sakrificat që kanë bërë. Ullë në gjunjë si që ullët djali për nënën. Kjo është ma pakta që mund të bëjë për nënën time. Urdhëro? Kjo është gjëja ma pakta që mund të bëjë për nënën time. Ja, ke bërë shumë. Mirë, ne do të vijojmë programin, tani sa ditë do të qëndrosh? Gati një muaj. O, do të qëndrosh një muaj? Po. Kështu që ke kohë të shmallesh me gjithë dhe ta marrësh mamin me vete. Po. Po, babin, beqarë du të lësh? Po, si që la mamin babi, tani të lëmë mamin... Okej. Mirë, ne vjojme programin, unë përshëndete me ju.